teleshikues, mirëmbrëma. Bamirësia një institucion ndoshta i vjetër sa bota. Përderisa shoqëria është ndarë në kategori të ndryshme, të varfër dhe të pasur, bamirësia është një element i vjetër i shoqërisë. Dhe Shqipëria e mbushur me partitë shumëta politike, të panumërta, është e mbushur dhe me institucione bamirësie të panumërta. Ka aq shumë fondacione bamirësie, sa është shumë e vështirë të depërtosh dhe të njohësh ato të gjithë. Ndërkohë ata qarkullojnë në miliona euro, qindra miliona para, në vlerat tona e tjerë e tjerë, me shumë pak transparencë ose asfare. Fare. Edhe vetë bashkësit fetare, vetë bashkësit, institucionet fetare të Shqipërisë, janë të mpleksura me këtë botë të erët financimesh. Sot, si rast të parë dhe më pas në vijim rastet të tjerë, të shumët në Shqipëri, ne do të diskutojmë rastin, edhe marim spunto në një moment, e Elvis Narqi, se mund mos ishte kjo i pari, por ne marim spunto për, do shtë në klasifikim si tash nuk është i pari, por ne marim spunto nga një gjarje e ditëve të fundit. Dhe do të diskutojmë për Elvis Narqin, Fondacionet i Firdeus, i cili rasti është një spital që ishë shqitur i ti, i këti fondacionit të ti, që ishë shqitur një komuniteti fetar, ishë shqitur baba mondit. Tëftuar në studio për diskutuar për këtë çështje, unë kam Gjergjere Bara, gazetari Birn, i cili ka botuar në Reporter Pikal një material, një shkrim për këtë problem. Gjergj, faleminderit që ne do të diskutojmë. Sot Ermir Gjinishi, teolog, pedagog. Ermir, faleminderit. Faleminderit ju. Jemi miku i emisionit, ëh. Po sot vjen për një problem që duket si specifik, por shumë i prapur në Shqipëri. Dhe si zakonisht, Arjan Shqipëri, pedagog, analist, miku i emisionit. Pa ekspozuar. Miku i afërt. Zoti Gjinishi, për para se ne të diskutojmë, do të kemi një raport filmik të përgatitur. Kjo është një vështrim, një kënd vështrim i ynie, në thonë që mund të mos jetë, mund të ketë pavërteta, mund të ketë... Por të ndjekim atë, të vërteta të më dha mund të ketë... Kjo botë është shumë subjektive, Rebara. Absolutisht. Dhe ne të ndjekim atë dhe të kthemi për të biseduar së bashku. Allah. Inshallah i madhi zotin apo në nëmi për të rami. E kullu matës të miun, wa stakfirullah e li, wa lëkum, wa lisa i ri muslimin. Ky është Elvis Narqi, një imam 24 vjeçar që ka pushtuar rrjetet sociale dhe mbar botën shqiptare. Populariteti i Narqit shtrihet përtej kufive të Shqipërisë. Ai njihet në të gjithë diasporën dhe kudo ku jetojnë shqiptar. Elvis Narqi shërben si imam dhe ligjërues në xhamin e Tabakëve në Tiranë dhe drejton një emision televiziv me emrin Shqiptarët për Shqiptarët, të fokusuar tek mbledhja e fondeve për bamirësi. Ligjërimet fetare me një stil modern, shumë të ndryshëm nga imamët klasik me mjekra të gjata, i kanë siguruar Narqit qasje edhe tek të rinjtë, duke e shndëruar atë në një superstar. Ligjëratat e Narqit, shpeshe dhe kontraverse, kanë kapur shifra rekord shikueshmërie. Por, përveç se imam, Narqi njihet në trojet shqiptare edhe si një krye bamirës. Ai është themeluesi një fondacioni bamirësie që ka mbledhur dhe administruar shifra maramendse nga parate dhuruara në mirëbesim nga shqiptarët. Por, çfarë është konkretisht fondacioni i themeluar prej ti? Në 15 vjetor 2016, Elvis Narqi i kërkon gjykatës së Tiranës regjistrimin e Fondacionit Firdeus me qëllim kryerjen e veprimtarive të ndryshme me karakter humanitar. Struktura e organeve drejtuese të fondacionit përbëhet nga bordi drejtues dhe drejtori ekzekutiv. Antarët e bordit drejtues janë themeluesi Elvis Narqi, Muharrem Narqi, babai Elvis Narqit,
tashmë i ndjerë dhe i zëvendësuar me vendim gjykate nga Marvin Naçi, djali i vëllait Elvis Naçit, dhe Florian Brinja, djali i tezës së Elvis Naçit. Më pas bordit i shtohen si antar të rinj Fatime Naçi, bashkëshortja Elvis Naçit, dhe Andi Qinami, që është bagjanaku i Elvis Naçit. Si drejtor ekzekutiv i fondacionit, shërben shtetasi Ilir Naçi, vëllai i Elvis Naçit. Bordi drejtues është organi më i lartë vendimarrës i fondacionit Firdeus. Gjithçka ndodh në këtë fondacion menaxhohet dhe vendoset nga bordi drejtues. E gjithë piramida e drejtimit të këtij fondacioni është në fakt e përqendruar në duart e familjes Naçi, vëllezërve, kushërinjve dhe njerëzve me lidhje të ngushtë familjare me ta. Pra, rrjedhimisht çdo vendim i këtij fondacioni është vullneti dhe dëshira e njerëzve të lidhur familjarisht me Elvis Naçin. Ndryshe nga bordet e fondacioneve që përgjithsisht përbëhen nga intelektual apo njerëz të shquar me kontribute në shoqëri. Në rastin e fondacionit të themeluar nga Elvis Naçi, bëhet fjalë për njerëzit e tij të afërt që i sigurojnë atij kontroll absolut mbi vendimet e fondacionit. Por pavarësisht se drejtimi i fondacionit ka karakter klanor dhe duket si një strukturë vogël familjare, shtrirja e fondacionit dhe punët e kryera prej tij janë të një përmase gjigante. Një makineri e madhe e cila ka qarkulluar miliona euro të dhuruara nga shqiptarët për bamirësi. Vetëm në rastin e tërmetit që goditi Shqipërinë në nëntor të vitit 2019, Elvis Naçi ka pranuar që ndihmat e mbledhura nëpërmjet fondacionit Firdeus kapin vlerën e miliona eurove. Edhe me bamirësi, njerëzit nuk është pak 9.500.000 të të besojnë. Domethënë, është një shumë e madhe, njerëzit adi për lek po rehen, për lek po bëhen të qi. Popularitet i lartë, por edhe shumat maramendëse që shqiptarët në të katër anët e globit i kanë dhuruar dhe besuar imamit të rrjeteve sociale, i kanë siguruar Elvisit ndër të tjera edhe një vend në mbledhjen e qeverisë drejtuar nga Edi Rama në vitin 2019. Kjo ishte hera e parë në historinë 30 vjeçare të pluralizmit që një imam ulet krah kryeministrit të Shqipërisë në një mbledhje e qeverisë, ku shteti me karakter laik dhe një predikues fetar bëhen bashkë për të zgjidhur hallet e popullit. E ndërsa fondet për këtë fondacion me drejtim klanor sa vinte e rriteshin dhe Elvis Naçi shkëlqente si një hoxh në për ekranet televizive, një lëvizje bujshme e kthen fokusin e medjave dhe qytetarve drejt aktivitetit të fondacionit. Duke qenë se e pam të mundshme që ky spital shitej për një shifër relativisht të mundshme në krahasim me ato që ne harxhonim çdo vit, ne bëm blerjen e spitalit kontinental, po gjithmonë me qëllimin. Takoj kish blerje me paratë dhuruesve. Po. Sepse por dhuruesit kanë qenë dakord. Po. Disa e nxorën që Elvis Naçi ble spital. Inshallah vjen ajo ditë, po akoma s'kam bleun, sepse fondacioni nuk është Elvis Naçi. Unë me shku sot, sa janë bo për tërmetin, lutfi, thamë 10 miliard? 10 miliard lek. Unë shkoj sot bashkë nesër, ne shkojmë, që është ditë. Dhe shkojmë bashkë numri llogaritës Fundacionit Firdeus. Dhe themë unë bashkë me Lutfiun, që ose keni mundësi nga ato 10 miliard, na jepni 1 miliard, se kemi ca halle edhe ne dy. Nuk lejohet, nuk janë të mia. Unë vetë me i kërku, personalisht, që drejtoj Fundacionit Firdeus, me ligjë, banga nuk mi jep, se nuk lejohet i marrun si individ dhe unë shkoj në burg nëse e bëj. Bëhet fjalë për blerjen e një spitali privat, të cilin Fondacioni Firdeus e siguroi për shifrën 350.000 euro. Spitali u shit nga shoqëria MGB SHPK me administrator zotin Hergus Redi. Efektivisht, spitali kalonte në pronësinë e Fondacionit Firdeus, të drejtuar nga familja Naçi, paguar me paratë dhuruara nga shqiptarët. Edhe e përpara shitjes, Spitali Kontinental ishte një sipërmarrje e cila në aktivitetin e saj kishte regjistruar humbje të vazhdueshme për 111 milion lekësh, duke humbur të gjithë kapitalin e vet fillesar. Elvis Naçi justifikoi blerjen e spitalit privat me nevojën për të ndihmuar të varfrit. Menaxhimi i spitalit nga fondacioni i familjes Elvis Naçit nuk e përmirësoi as pak gjendjen e financave të tij. Sipas për llogaritjeve të BIRN, në vitin 2020, humbjet e kompanisë ishin 23 milion lek, ndërsa kapitali themeltar i kompanisë ishte minus 60 milion lek. Pra, fondacioni kishte tashmë në pronësi një spital privat që vetëm humbiste para. Por edhe pse me humbje të mëdha, një transaksion i dyshimt e kthen sërish vëmendjen drejt Elvis Naçit dhe fondacionit Firdeus. Në tetor 2021,
spitalin e blerë me shumën 350.000 euro nga Naçi, me humbje të vazhdueshme. Ai ia shet përfuajse dy fishin e vlerës, 850 milion lekë të vjetra, kryegjyshatës botërore bektashiane, të drejtuar nga Haxhi Baba Edmond Brahimaj, ose i njohur për shqiptarët si Baba Mondi. Ky transakcion me një shumë të konsiderueshme, nuk ka asnjë logjikë ekonomike. Askush nuk mund ta kuptoj se si një spital fuajse dyfishohet në vlerë brenda një kohe shumë të shkurtër, ndërkohë që bilancet financiare të tij janë me humbje të vazhdueshme. Megjithatë, Elvis Naçi e kishte bërë gati shpjegimin edhe për këtë transakcion. Ai shkrua në rrjetet sociale se me shitjen e Spitalit Kontinental drejt Baba Mondit bëhet dy herë bamirësi dhe premton një lagje të re për të varfrit e Kosovës. Bamirësi mbi bamirësi. Pasi Spitali Kontinental që po blen kryegjyshata botërore bektashiane, do të vazhdojë traditën e ndihmës së njerëzve të pamundur. Por edhe sepse me të ardhurat prej shitjes do të ndërtohen lagje dhe shtëpi të tjera, të cilat do të zbukurojnë dhe rehatojnë zemrat e nevojtarve. Zoti ju a shpërbleft sepse bashk po zbusim sa mundemi hallet e shqiptarve. Amin. Sot Elvis Naçi e ka shtrirë aktivitetin e tij në disa fusha. Një hoxh karizmatik i rrjeteve sociale, ligjërues i fes islame në xhaminë e Tabakëve, shitës syzesh të markave luksoze në dyqanin Optika Elitare Milano dhe drejtuesi një fondacioni që posedon një fuqi të jashtëzakonshme financiare. Parat e dhuruara nga shumë qytetarë në Shqipëri dhe në mbar diasporën përdoren dhe investohen sipas vendimeve të tij dhe rrethit të ngushtë familjar, ku llogaridhënia dhe transparenca janë koncepte që vetë karakteri familjar i fondacionit i bën thuajse të pamundura. Aktiviteti i Naçit, por edhe transakcioni i fundit mes fondacionit të tij dhe kryegjyshatës botërore bektashiane ekspozojnë një fuqi të jashtëzakonshme financiare të komuniteteve fetare dhe fondacioneve bamirëse në Shqipëri. Ndoshta ka ardhur koha që të krijohen mekanizma llogaridhënie për entitete të kësaj natyre, të cilat në thelb nuk janë asgjë më shumë se sa qarkullimi i parave të dhuruara nga shqiptarët. Dhe gjithë kjo që është ndërtu në një bazë të mirësisë, edhe të transparencës, edhe të një besimi që njerëzit kanë që të mpysësh, Adi, të mpysësh, si e kanë, nuk ta shpjegoj dot. Ti të mpysësh me drejtë, ofis, si, nuk e di. Për Zotin, po të them, nuk e di. Dhe bamirësia pasaj, se në fillim ishte për teologji, unë shkoja, ishin salla të mbushura plot. Të mpysësh, pse është gjithë ky respekt dhe dashuri, unë nuk e shpjegoj dot. Ky ishte një vështrimi i emisionit pa ekspozuarit, sigurisht duke sjellë prova materiale. Ne në fakt me stafi i emisionit pa ekspozuarit do të përpoqemi të gjitha mënyrat të komunikonte me të dy palët, me shitësin dhe blerësin e spitalit. Nuk mundi, ata nuk i kishin telefonat disponibël, më pas me shkrim, domethënë me mjetet e sotme, u kërkua që të komunikoj dhe ishte e pamundur, nuk kishim asnjë përgjigje. Me gjitha të emisioni të pa ekspozuarit është hapur që nga këtë qast, sot, gjithë emisionin, nesër dhe çdo ditë për të dëgjuar në mënyrë të hapur, transparente, edhe palët për rastin konkret, por në përgjithësi me çfarë do diskutojmë, e thash dhe e theksoj që rasti Naçi është rasti parë për shkak të ngjarjes që të spitalit, por rastet e tjerë janë raste ndoshta edhe më të famozë në këtë pikpamje, apo jo, Dinish? Po, shpesh herë ne jemi mbledhur, kemi diskutuar për çështjet religjioze, të botës religjioze, dhe vërtetë është që janë tema që mbledhin shumë audiencë edhe për shkak të impaktit që kanë edhe për shkak të mesazheve që kryen. Por fenomene të tilla kur klerik merr me bamirësi janë normale. Madje nuk mund të kuptohet një klerik në çfarë lloj besimi që mos merret me aspektet e bamirësisë, sepse bamirësia është një këshill hinore, le të themi. Pra, kemi të bëjmë me një proces shumë normal, thoni ju. Sigurisht. Bamirësia në vetvete është proces jo normal, po i dëshiruar. Na bën më njerëz, na bën ndjehemi pranë njëri tjetrit, na bën human. Nuk ka asgjë të keqe tek bamirësia si koncept. Pra, në parim ju thoni që por nga ana tjetër un po them këtë që kemi ndërkohë kemi një hoç bamirës në nivelin e një superstari. Ëh? Jo, kjo është çështje tjetër pastaj. Po flisja pikrisht u dojmë tani sepse po folëm në parime.
Ne kemi këtu edhe ti je pedagog, edhe Quri pedagog, nuk e di Ere Bara jep mësim? Jo. Akoma Ere Bara nuk është pedagog, por ne nuk do të vazhdojmë se shpesh në emisionet e Republikës Shqipërisë të panumurt, ka emisionet panumurt që japin dhe mësim. Ne po hym konkretisht, kemi një Hoxh Bamirës, nivelin superstari, është e zakonshme në komunitetin musliman kjo në Shqipëri dhe flas për Shqipëri. Spare besoj se bim dakord që pavarësisht funksionit dhe detyrave që ka zotëria, ai nuk e kryen në emër të këtyre detyrave. Ka krijuar një fondacion mbas lirë shqiptare dhe është aktivitet e tij i ndar. Nuk është i bashkuar me fen. Jo, sigurisht që mund të ketë motivacion fetar, por nuk ka lidhje me xhamin, nuk është xhamia që organizon këtë. Është person juridik, e kryen këtë lloj aktivitete, çdo kishë mblidhen fonde për të varfër. Po kjo nuk është rasti, sepse këtu nuk mblidhen në xhami. Këtu mblidhen shumë një fondacion. Është krijuar një fondacion që nuk ka lidhje direkte me xhamin. Nuk ka lidhje. Absolutisht nuk ka lidhje. Nuk ka lidhje. Qoftë ai me ligjet shkon mirë. Çështja është kjo, për mendimin tim, domethënë, që nuk kemi asgjë me personin, nuk kemi asgjë sepse këtu doli në sinkron duke predikuar në xhami, nuk ka asnjë problem as me xhamin, as me besimtarët, as me islamin, as muslimanin. Çështja është ke fenomeni që ngren disa pikpyetje, dhe do ishte mirë që këta të vinin në për studio, sepse ndoshta do na nxisin të japim dhe mendime jo shumë pjekura, duke qenë vetë prezent mund t'i duke ballafaquar domethënë me njerëzit mund t'japin përgjigje që ta mbyllin diskutimin. Fakti që i shmangen nuk është pozitive. Tani unë do të them vend dy gjëra. Zoti Naçi është një njeri shumë elokuent edhe pjesëmarrës në media. Gjithë dhe unë ne do të edhe publikisht i bëjmë kërkesën që ai të jetë në studio. Ndoshta herën tjetër në. Është çështje që i bën mirë edhe atij vetë opinionit se s'ka asgjë të keqe, po unë do thoya se nga media i kemi shkëputur një pjesë mirë të kronikave që ne pasqyruam aty, që çka ai thoshte. Tani unë do të thoja disa gjëra, disa kritika do të thoja, që nuk janë vetëm të mia. Tani imami prodhon Bamirsin, apo në këtë rast apo biznesmeni Bamirsin. Tani vimësia, kronologjia e... Se ti u përpoqet në ndash imamin tani nga... Jo, është, jo, ligjërisht është ndarë. Se kuptoj mirë unë. Jo, sigurisht që ai si thuash, e shfrytëzon dimensionin religjios në gjithë predikimet e veta dhe flet gjithmonë në leksikun religjios. Por aktiviteti nuk është si imam, aktiviteti është si qytetar i lirë. Ka bërë një regjistrim në gjykat, ka hapur një mirë të pjesë. Ka hapur një nëse nuk këto të dyja nëse nuk konvergojnë tamam, nëse nuk përputhen. Pse nuk ka një këshill apo vërejtje apo edhe detyrim nga komuniteti musliman për Zotin Naçi që të mos ta bëj këtë veprim? Nuk ka si pengesë ligjore. Nuk ka si pengesë ligjore. Në kishën ortodokse, jo ligjore, jo. Në kishën ortodokse nuk mund dalë një prift për shembull dhe të hapi një fondacion Bamirës. Kisha ortodokse është një strukturë shumë e ndryshme nga komuniteti musliman dhe muslimanizmi. Ata janë struktura fetare të ndryshme. Arjan, një imam, Arjan. Do të dhe jashtë komunitetit. Sigurisht, për Bektashit, me sa di unë çdo teqër, është si thua, ato kanë një kështu. Jo, nuk është në atë aspekt. Nuk është aspekt. Nga qendrore. Domethënë, mund të bësh të duan. Arjan, është si thua, kisha protestante me kishën katolike. Kjo parasysh nuk janë tamam një struktur. Edhe në kishën protestante ka një vllazëri ungjillore, ka një. Po nuk është një strukturë e konsoliduar piramidale siç është. Po komuniteti musliman shqiptar, siç vërtet ndonjëherë për shembull kur thot këto xhamit edhe këto imamët janë jashtë neshe dhe kundra neshe dhe nuk i kontrollojmë me tjerë. Problemi është që duhet të kontrolloj dhe nëse është e jashtëligjshme ose amorale fetarisht, duhet të kontrolloj dhe xhallarët e vet. Jo, nuk e diskuton dot atë çështje. Çdo person mund të bëjë në emision të hapë një dhomë dhe thotë se kjo është kishë ose kjo është xhami. Atëherë kjo është rregull. Edhe një herë, ne nuk disim, shiko. Do sa e nisim gabim. Ne pra nuk diskutojmë, e ndalon përgjegja, e ndalon komuniteti, e ndalon opinioni ynë. Ja të regoj diçka. Po, ne nuk diskutojmë. Ne dy jemi teolog, nuk duhet na iki ky moment. Po, pra. Edhe pse ylli thotë që zgjapim leksione, po na dëgjojmë besimtarë. Jo, kur shkela për të dëgjuar. Ky moment nuk duhet. Se unë se kuptova këtë, ndaj po e ndalova pra. Ta vazhdoj. Po, pra. Po flas për pjesën muslimane, sepse Ere Bara tha saktë, çdo komunitet ka karakteristikat e veta, ka hierarkinë e vet, ka kanonet e veta. Nuk e pengon institucioni asnjë lider fetar, po themi drejtues fetar, të ketë një biznes vetin, absolutisht. Ketë një aktivitet dytë. Në rast se ky aktivitet, të lutem, ta mbaroj pak. Ta mbaroj pak. Ta mbaroj pak. Edhe ky edhe një aktivitet tjetër. Sepse thotë që ka aktivitet fitimprurës. Ta mbaroj pak. Kurse bamirësia është tjetër gjë. Të lutem. Bamirësia është shumë më sugjeruar në këtë rast. Problemi është në rast se nuk bien ndesh me interesat dhe rregullat e institucionit, nuk ka asnjë problem. Për sa i përket
Dhe ne nuk kemi për këtë pjesë, sepse nuk kemi asgjë kundër dëshirës për të bërë bamirësi gjithkush. Çështja është që bamirësia në lutem ja ta mbaroj gabimin këtij personi. Ja ta mbaroj pra. Ta kritikojmë tamam. Ja më ta mbaroj më mos më diskutu gabimet, por gabimet i gjetë. Do të thotë ne diskutojmë pjesën që duket që duhet krijon debat, krijon pikë pyetje, krijon probleme se nuk kemi gjyqtar. Është defekti. Ja ta tregoj. Për shembull, për sa i përket dhe thashë bamirësi mund bëj çdo qytetar, po bamirësi në emër të religjionit ka rregullat e veta. Domethënë Zotëria është imam, apo jo? Dhe i bën bamirësinë sipas rregullave të Islamit, apo jo? Një nga problemet kryesore që janë gjithë çështje etike në themelin e vet, po janë shumë të rëndësishme. Për shembull, nuk mund bësh dot publicitet me bamirësinë. Bamirësia duhet të jetë e fshehur. Madje thuhet tekstu, ka rregulla domethënë bamirësia. Bamirësia e fshehet shuan zemrimin e Zotit, që do të thotë, po e bëre kështu me publicitet, fiton urrëtin e Zotit. Zoti është parim shumë i rëndësishëm. Është parim shumë i rëndësishëm. Ky është edhe në krishterim, kur thuhet që dora e djathtë nuk duhet të di çfarë jep e majta dhe anasjelltës. Po. Megjithatë, domethënë kanë ndryshuar çik kushtet se pa publicitet nuk mbledhet dot fondet. Jo, ka pafund fondacione në botë janë që bëjnë pa publicitet. Nuk bëjnë kurrë të tilla gjëra. Një, ja të më lejo ta mbroj idenë time dhe pastaj flas, sepse këto janë gjithë çështje etike në fund fare, ha? Janë çështje etike. Sepse kemi bëjmë me parimet besimit. Çështja e thyrjes ligjit pse është çështje tjetër. Burimi i parave nga vinku shkon është çështje tjetër. Ne po flasim për këtë aspekt. Ta mbyllim mirë këtë fetare. Ky aspekt është kështu zot. Që sadakaja, bamir sadakaja që vëtë, bamirësia duhet bëtë në mënyrë të fshehtë, në mënyrë konfidenciale. Pse? Sepse respektohet digniteti njërzor në ratë parë. Për shumë, imam Alio, me qenë se po flasin dhe për pjesën bektashane. Kur bënd të bamirësi, shuan të lampën që mos e shikon të ftyrën e dëshpëruar të ati që nevojtarit që a ipte. Në dhej këtu shkon, është shumë fine bamirësia në vetë. E kuptonë, e shumë, para, imam Alio ka fikur lampën. Po që mos e shikonte fytyrën. Imam Aliu ka thonë edhe të tjetrën që duhet me pas shtet social. Ata nuk duhet me bë kështu bamirësi kështu, duhet me bletë taksë dhe me shtetit i shpërndaj ato. Sigurisht po. Imam Aliu tani se mirë e keni. Jo, jo, jo. Ka nesur korat. Jo, edhe një herë, ne jemi në këngë, për fenomenin që flasim edhe një herë, për fenomenin Arian jo ke gabim. Arian e ke gabim. Po nuk pa që legët e tij vajtën. Arian ke gabim. Ky është informacion që jep më legët. Ky është fondacion që është ngritur mbi premisa fetare. Apo jo. Kështu që jemi komplet tek Imam Aliu dhe të gjithë çështet e tjera. Po megjithëse kjo çështje akon, nuk kemi më në të njëjtën kohë. Po s'ka lidhje, e njëjtë. Unë nëse do të jepja lek fondacionit të Zotit Naçi, nuk do t'i besoja verbazi dhe qorrazi, po të mos shikoja që ato lek vënë në destinacionin e dur. Dhe këtë shikoj nga televizori, nga rrjetet sociale. E para një herë. Me lotë me këtë. Kjo është ndërgjegje dhe çështje përgjegjshmëria. Ti nuk mund dalësh thuash bamirës, sepse nuk je bamirës. Parat nuk janë tua. Bamirësit janë pjesa më e pastër e një institucioni bamirës, sepse ato vetëm japin. Këto janë administratorë që administrojnë bamirësit. Dhe në abuzimet estetike që në kuptimin fetar, etike që në kuptimin fetar janë pak tronda, sepse i gjithë kjo mërdhënje është mërdhënje ndërgjegje, mërdhënje sinceriteti, mërdhënje besushmërie. Dhe në nuk është mërdhënje abuzive. Televizim për shikusin, televizim si pas një skalete quri. Jo, skalete. Si pas, sepse ju jeni dy teologë, dhe me të njës të zotë në këtë fushat e teologjisë, përveç analistë të mirë, po. Jini dhe dy teologë dhe në këtë pikpamje është vështirë për një pjesë mirë të shikusit, për shkak se edhe ne jemi një... Të në ndjekë, thua. Një vend me tre religione që janë edhe pak të ndryshme, se si që spiguam, dhe me thëmë, mësliman dhe janë krejtë ndryshme dhe ju, dhe atë një detaj për nga pjesa tjetër e ortodoksve apo katolikve. Tani, si pas jush shkurt, përse ka arritur një popularitet kaj të lartë, se të jemi realistë, ky ka një popularitet të jashtë zakonsh, Elvis Naçi. Në Shqipëri, jo, dhe në botën shqiptare. Pra ta që... A i e thot dhe vetë që nuk o kuptojmë pse më beson, e thoshtë direkt, pse më beson ka shumë populli. Këtë tani, a mundet të... Ja sërojmë pa tjetër. A? Në botën fetare dhe religjose, mardhënja mes liderit fetar dhe besimtarit është shumë e rëndësishme, sepse është dhe një mardhënje varësie dhe ndërvarësie. Sa më karizmatik të jetë lideri fetar, sa më shumë të ketë ai mundësinë që të përdori fjalën e Zotit për të prekur zemrat e njerëzve, aq më shumë tërheq dhe hap portofolet e tyre. Dëgjove ç'të thash? Po. Në historinë e feve, jo vetëm të Islamit, por edhe të Krishterimit, edhe të Protestantizmit, njerëz karizmatik fetar, të cilët
mbas edhe prandaj se kuptojnë as vetë se mund ta kenë të lindur, mund ta kenë të fituar, mund ta kenë mësuar. Ja, kjo ka një karizmë të jashtëzakonshme. Karizmën, karizma është vullti, është e lindur, është grim synore që. Pra ju thoni që në këtë pikë pamje ka të drejtë. Ky është një superstar në pikë. Se kupton as vetë, domethënë. Se kupton as vetë, ka drejtë se kupton. Ka karizmën e lindur. Për shembull, për të marrë një shembull personal, për shembull, mos pa merrni për keq. Edhe unë në njerë se kuptoj edhe vetë për shumull, pëse njerëzit pëlqejnë to historit e mija, prava dhe mija. Por, këdhe ti karizmën të ndërë që të dhe dhe spjegon në emision tjetër, ta njëse. Po ju me pysh, dalë oti tani, a me pyete. Po të me pysh e mua ati për shumull që gjenë njerëzit e këto prava që të regon ti që i pëlqejnë, edhe unë kështu do të thoshaj që edhe unë se kuptoj. Edhe unë abitem pëse pëlqejnë popullit, do të thosh mund të gjejë një mënyrë nesër pas nesër ta shes me shtrenjtë këtë gjë, po është histori tjetër. Kështu që nuk mundet edhe në këtë fakt, sepse tani po bëhem avokat, nga që kam dhe këtë si profesion, nuk mundet ti të rreqësh dikujt vërejtjen pse është karizmatik. Është karizmatik, e ka kuptuar që është karizmatik, është lider fetar tipik emocional, sepse unë shikoj që edhe predikimet e tij janë të mbushura me lotë. Po pra, ja, kolegu ynë, atë që tha dhe kolegu ynë. Unë po isha musliman, për shembull, do ta kisha teologun ose imamin tim të preferuar. Shikosh thot, për shembull, kolegu mentor Kiki ja thot dy bamirësit më të mëdhenj këtu, Naçi, që kemi ne duke thonë, po do flasim edhe për këtë tjetër, dhe von në emision tjetër dhe Arbra Idari, kur shkojnë tek familjet e varfra marrin kamera me vete dhe u avarin salsiqet në qafë fukarëve. E nxjerrin televizion duke u marrë dinjitetin njerëzor. Këta nuk bëjnë bamirësi me paratë e tyre, thot, si Bill Gates, po marrin para nga të tjerët për të bërë bamirësi. Dëgjoj. Ta lëm këtu sepse do futim me rebarën bisedë. Dëshë ti ta shpjegojmë ato të Bill Gates-it që quhet filantrokapitalizëm. Jo, tjetër gjë. Orian, nuk të bëj. Po sepse shkaku që ne morëm spunto për të folur përse si fillim. Është qështje etike, Arjana, se cili mënyrën që bën, në momentin që bën bamirësi, niset disa premisat saktura. Premisat religioza, lutëm. Po e ta mbaroj pak nuk është. Edhe komunitetet fetare të Krishtera, prapë se përsërisim njëri tjetërin. Premisat religioze saktura kanë regula më burë. Është Orian, kanë regula. Nuk mund marrësh një njëri që është në nevojë, ta nxjerrësh tek koshi i plerave në fatkeqësinë e tij, në varfrinë e tij, ta regjistrosh duke qarë, edhe pastaj mbledhësh para. Kjo nuk bëhet. Po nuk mbledhen para ndryshe. Po nuk bëhet. Nuk mbledhen ndryshe. Mos e bëj zotëri, nuk bëhet duke thyer edhe një herë dhe. Nuk bëhet duke thyer integritetin, personalitetin, dinjitetin e tjetrit. Sepse je fetar. Në qoftë se do ta bësh edhe një herë, në qoftë se do ta bësh jo fetar, bëje. Nuk ka si problem. Fetarit nuk i lejohet. Kaq është historia. Nuk kemi ne që mos bëjnë disa njerëz tilla gjëra. Në fe kjo nuk lejohet. Në fe kjo nuk lejohet. Vetëm nga Naçi kërkoni ju këtë. Po thashë më jo, nuk flasim për fenomenin. Ere para, unë tani në bisedë e morëm spunto nga Naçi, ne s'kemë ndonjë. Unë e kam ftuar Naçin vetëm përpara, mo të vi individualisht për të folur. Se komunitetin. Morëm spunto, lutem. Çurit, lutem. Çuri. Pa kamera bën? Je i sigurt? Pa, nuk bëhet kurrë. Komunitetet fetare. Nuk merret kur nevojtari të bëhet të zgjerë me lotë. Vetëm në Shqipëri, pse kamera? Komunitetet fetare në Shqipëri mos janë. Jo komunitetet fetare. Nga politika dhe nga të tjerë duhet. Po pse kërkoni këtë atëherë të mos marrë? Po këtu filluam ose bëhet fjalë për një citat. Do devijojmë më tema. Devijojmë, dakord. Por Orian, ne nuk po. Orian, ne nuk kemi marrë. Ne flasim kundër bamirësisë, ne flasim për abuzimin që bëhet, abuzimin që ka brenda bamirësia, se nuk ka asgjë të kundër. Ne po flasim. Po flasim. Por edhe unë dakord jam, po e bëjnë të gjithë pra. Atëherë atëre kërkojnë të gjithë. Po sigurisht e para të futemi fetare, nxjerrin spitale, jetimore, azile. Zoti Rebara. Të futemi te rasti konkret. Edhe lugën e çorbës, dalë një sekond. Po jo pra se tani mos e shkot këtu. Ju japin në gojë filmojnë. Po si shkot pra? E bëjmë pra, do ta japun adresën ty. Të mencave bamirësie që bëjnë komunitetet fetare që i kemë në Facebook. Sa herë që marrin lugën e çorbës e vënë në gojë, nxjerrin raste të tjera që nuk i njeh kurrë. Janë personale ato? Po jo, me janë institucionale dhe bëjnë pa kamera më burë. Ma thua një. Po një shumë... Se unë kam shumë aktivitete me institucionet fetare dhe i di. Di për shembull një organizatë shumë të madhe që bën lidhje nga Anglia në për veriu në Shqipërisë, njerës që marrin ndihmën një familje të sektor. Cila është? Karitasin? Me kamere ke?
këto mencat e kishave me kamera ike. Kur të zhvillorët i kesë në spektakël, me kamera, me video, me detaj. Nuk përjaktem emrin për jo. Po këtu pra jemi edhe shqipse lodhe mi këthë. Po pse ka fjoni këti pra vetëm. Jo, kushta... Se këtu nga këto ka mësuar, Allah. Jo, po kushta që jemi me... Po, jemi përgjikun këtëne. Fenomeni në soli, në soli dhe misioni, burit. Ore, ne rrimë o rrimë dhe të personi. Po ideja është këtu që a i që vendos të përdori karizmën e ti, atë që ka, atë që nuk e kupton, arën e ti emocionale, kamerat, unë e pash aty në stadiume, që ato zakonisht janë më shumë i përdorin ungjillorët këto predikimet me mira e mira persona për stadiume, është një fenomen, jo normal, po desheti, i dënushëm, jo amoral, por nuk është vetëm individual. Vazhdojmë tani po deshet. Kaq këtë doja unë. Po këtë po thon. Edhe para. Këtë po thonë, nuk e di çfarë. Të futemi tek rasti konkret, po të njëjtin gjë po themi. Po jo mos e bëtë të futemi persona, merrni ata personat në studio. Jo, po në media i dashur Arian, po? Un kam një eksperiencë shumë të madhe se ty. Po. Se un jam gazetar. Patjetër, nuk ta mund njerëzit. Pra jam gazetar dhe un në media un nuk marr, nuk jam pedagog. Un jam marr rastin dhe flas në emër të saj dhe diskutoj atë. Ne, pas nesër, ti do t'jesh në tryezë, kur t'jetë rasti tjetër. Dakor, tani, i marrë në radhë, tani. Këtë rast kemi pra. E sot. Morëm pjesën e parë në pasinë. Ka fenomen, Marian, nuk është emër. Për këtë, vale, këtë rast, kjo është fenomen. Sigurisht, dhe unë fenomenet do marrë. Sigurisht, në me fenomenin, jo me emërin. Një minutë, po jo, po tani ti, nuk do më, nuk ti është njeri që punon për të ndihmuar emisionin. Po pa tjetër, tani, të lutem, ja, ja. Qa da do të mos bërë? Zotire Barat, futemi tek rasti konkret i transakcioneve me spitalin kontinental. A është blerja dhe shitja ti e dyshimt? Nëse po, përse? Ja po hymë në një problem? Tu po hymë. Ligjërisht nuk shoh asnjë gjë të dyshimt e ty. Shka. Vetëm një gjë që shoh aty është, do të thënë, shumë e të mëdha para që qarkullojnë pa logjikë ekonomike, këtë shoh. Po kështu të them që shoh një gjë të dyshimt? Sigurisht jo. Do të thënë, ajo që pashu nga bilanca e kompanisë është një kompani që ka humbur gjithë kapitalin e vet aksioner, plus më shumë para që i ka marrua. Dhe kjo kompani jo vetëm që shitet borxhi, plus paguhet një shumë për 350.000 eurosh, është një shumë e konsiderueshme, dhe unë thjesht nuk shoh logjikë ekonomike në këtë pikë. Dhe më pas kësaj, do të thonë, nga kjo 350.000 euro, që borgjit, do të thonë, humbjet e kompanisë të lohen, dhe shuma e blerjes të dytë rritet, shoh akoma më pak logjikë ekonomike, po vetëm kjo është çështje opinioni financiar, si të thuash. Ka pikpamje ligjore, unë nuk shoh asnjë gjë, kështu që të thuash që të jetë e dyshimt, ose të jetë pastrim parash, nuk e shoh atë. Për kundra se shof, do më thënë që si të thua është fondacioni Firdeus me gjasë do paguj një shumë të maj me parash të atim bi fitimin, të atim bi fitimin kapital. Që ka realizu shqitja. Po. Të atim bi fitimin aty? Të atim bi gjatëkos punës? Kapital, jo, jo. Kanë, përse nuk janë preashtuara fondacionet nga të atim? Fondacionet janë preashtuara për kur bënë fondacion, po kur bënë biznes, do paguen të atimin njësoj si kur bënë biznes. Atë në rrasë konkret, shqit blerje e spitalit kontinental e biznes, nuk është fondacion. Që që baha mendje që të paguen. Atër është gjitha që është opinioni, deri tani? Jo, që është e është, prapër që është e opinioni, për duhet kemi parasysh edhe këtë pjesën kësaj, që lirje e besimit është gjë shumë e rëndësishme, si në kushtetutë, ashtu dhe në drejtën ndërkombëtare, dhe nuk mund ta diskutojmë shumë kollaj me thonë që të hedhemi ide që hajde ti kontrollojmë këto. Pavarësisht se na pëlqen ose jo, mu për shembull pëlqen që të kemi shtet social, nuk mund pëlqen të kemi organizata bamirëse. Ajo është një diskutim shumë i madh që hape. Ajo që më bezdis mua në këtë historinë e tyre, nuk ka kontroll të aktivitetit ekonomik nga shteti. Pikrisht ndoshta për emër të respektit të kësaj. Edhe unë jam kundër çdo lloj kontrolli të shtetit mbi organizatat fetare. Po, kundër mund të jeni, po nga ana tjetër. Jo, jam kundër unë, po ashtu. Ndaluam me kushtet. Nga ana tjetër, kjo gjë nëse diskutojmë sjell, fare. Kjo gjë sjell ja një sekondë gjinish. Patjetër. Do futesh. Kjo gjë sjell, edhe unë kundër jam. Kjo, por aman, kjo gjë ka rrezik që komunitetet fetare mund të qarkullojnë, mund të sjellin në territorin tonë miliona e miliona euro, burimi i të cilave është i paditur. Tani shikoj çfarë më shkruajnë, shikoj. Vetëm një aspekt që mund të kontrollohet te financat e shtetit, te financat e organizatave fetare ose organizatave jo fetare, është vetëm në kuadër të çështjeve të sigurisë, të terrorizmit.
asnjë aspekt tjetër i financave të tyre nuk mund të kontrollohet dhe të paraqitet. Tam që nuk është. Jo, kam një moment. Po një rast që jo, po pastrimi nuk është i vetmi. Jo, në këtë rast, jo. Pastrimi nuk është i vetmi element. Shiko, jo të marrim rastin tjetër, më shkruaj nga televizioni. Qytetar shkon edhe i jep para pa pagesë, pa problem, një udhëheqësi fetar. Ku është pastrimi i parave të mes? Vin nga jashtë ose zotëre bara? Po le të vinë më nga jashtë, mund të vinë nga kosmosi. Vin nga krimi, vin nga mafia, vin nga një organizatë. Ata filloi erdhë nga mafia, bëjmë një organizatë. Një minutë, atë bëjmë një bisedë shumë teorike. Pastrimi i parave, ta bëjmë praktike bisedë, ta bëjmë praktike. Praktike kush është? Ja, praktike edhe me Gjergjin. Po po të dëgjojmë edhe këtë. Do flasim këtu, po prit vëllai. Atëre të çojmë në 340. Po prit vëllai. Bënte avokatin në një televizion që moti, ishte një televizion, dy televizion kishte Shqipëria, i ndë ande makarona i kamerës bashkë me të. Po ja bëj pyetje. Po tani në momentin, shiko, në momentin që kemi një aktivitet i cili siç tha dhe Rabara, zoti Rabara, nuk ka logjik financiare. Çfarë do thotë nuk ka logjik financiare? Nuk e justifikon. Atë kush është ai budalla që këtë shishe nuk ka lidhje me rastin Firdaus, apo po flasim parinë. Që këtë shishe që bën 500 lekë, tash është 10.000 lekë, kush është ai budalla? Ky është pastrimi, zoti. Ky është pastrimi. Ky është pastrimi. Ka pastrim para. Edhe ja ta tregojmë se ka pastrim para. Pastrimi para është një fenomen kriminal. Ktu nuk jo, nuk ka lidhje për këtë rastin, jo, po mora, nuk ka lidhje me Firdausin. Po them, po i vi logjikë, Gjergj, po i vi logjikës tënde. Ore zotrin. Në qoftë se nuk ka logjikë financiare, në shumë më marr amëncë, ka diçka që nuk shkon apo. Se unë s'kam pse të bëj një biznes të dështuar. Po, tre fishin, për çfarë arsye? Qose ti nuk e justifikon. Qose ti me logjikë, me logjikë ato para futen llogaritim apo. Po gjini, dhe legjitimohen pastaj. Po ja të shkruaj një pyetje për këtë tjetrin që se kemi do ta kemi më pas. Edhe një fjali për kontrollin financiar të OEQ-së. Nuk është e vërtetë që OEQ-ja sepse ka ndryshuar. Sigurisht që ligji është që aktivitetet e OEQ-ve nuk OEF-ve nuk kontrollohen, po ka ndryshuar shumë, sidomos pas 11 shtatorit, po jo vetëm pas 11 shtatorit, për shembull Franca, Gjermania, Zvicra ka ligje për sekte fetare, si që janë evangelistët e tjerë, që jo vetëm i kufizojnë në aktivitetin e tyre, sepse është shqetësuar komunitetet e tjerë tjerë. Ka ligje për atë të tregojë pastaj. Ka ligje, po të them. Madje kanë vënë sanksione edhe për aktivitetin e tyre financiare. Madje ka banka që nuk pranojnë të hapin llogari këto fondacione. Pse? Sepse transaksionet kanë pasur probleme, kështu që nuk është çështja aq e thjeshtë. Sigurisht që është delikate shumë. Por historikisht, ore në Shqipëri, historikisht shoqata edhe një herë OEQ-t, OEQ-t dhe OEF-t kanë qenë një vend ku pastrohen paratë në botë. Po mirë, rre, dakor. Çerrëret e fjalës që ekzistojnë mundësitë, shumë mirë. Ekzistojnë mundësitë që këto penetrojnë edhe në Shqipëri, zotëri, sepse një vend që pastrohen miliarda euro në vit. Kujton se pastrohen. Kujton se shkojnë gjithë në gjithë llaçë dhe beton. Të marrim një rast, shiko, nuk është vetëm pastrimi elementi vetëm pastrimi. Të shkëputemi një moment vetëm nga rasti që kemi dhe të marrim rastin tjetër, që është edhe ky shumë interesant. Albrajt Dari, me fundjavë ndryshe, e marrë nga televizionu në, ka marrë me qera apsirën ku ka ambientet me 1 euro për 99 vite. Pa. Pastaj ka nisur procedurën e privatizimit të objektit dhe sipërfaqes tokës. Dhe televizionu në ka shkruar dhe shtron pyetjen tani. Pse, nëse janë bamirësi, pse nuk mjaftohet me pagesë në 1 euro, po shkon të shpenzoj para tjetër të madhe për ta privatizuar këtë? Të e përshme, kuptoni ju. Kini parasysh i gjë që fondat, në thënë, ka disa loje pronash publike. Një pronë publike është ajo që është përmes shtetit. Për shembull, pronari i OSHE-s është Ministria e Financave. Në përbot ka format tjera, ka fondacione që janë pronë publike, po nuk janë pronë që kontrollohen nga qeveria, janë pronë publike që kontrollohen nga një bord. Për shembull, fondacioni i Nobelit, për shembull, është një bord. Ore, ka fondacione që janë PPP, e bëra. Tani po them që në bot janë skema korruptive. Fondacione bëmire, se me PPP me shtetin janë komplet korruptive për mendimin tim. Ore, unë nuk kam asnjë lloj kënaqësie që të shoh vendin tim, domethënë, në duart të bamirësve. Bamirësit janë për të justifikuar padrejtësinë. S'ka zgjë, gjithë bota nga bamirëse, por çfarë është ky vendim se ne jo të kthej për masë. Gjithë bota po bamirësim, çdo njeri. Italia ngrit këmb kur priti 1 milion shqiptarë, por bamirësi shumë e madhe. Bamirësit me kamera me vete janë justifikim për padrejtësitë. Dhe prandaj ke edhe
kryeministrin që shkon atje me Boba Mirsin e madh. Qofse je kryeministër, shko bëj shtet social, ke buxhetin e shtetit. Kush është i varfër, gjej formulën për t'i dhënë ndihmë ekonomike, për t'i dhënë shtëpi, nuk ka nevojë fare për bamirësit, po, do të thënë qofse ti je. Ai ka detyrë fundi fare. Qofse ti je një grup njerëzish që do me promovu artin ose do me promovu drejtat e kafshëve. Kjo është bamirësi. Kur hyn ti SPL? Jo, jo, të letë, që shkemi te. E pra. Sidomos kërë bënë konkrete. Kërë bëjë konkrete, po. Tani, te Fondacioni Firdeus, me që keti, sot. E gjithë qështja, qështje besimi dhe qështje mardhënje. Në momentin që ne sot mund t'i themi gjithë ditën, mund t'a ndajmë opinion më më dysh, mund t'i themi gjithë ditën që Fondacioni Firdeus nuk ka logikë ekonomike, si që thatë ju. Kjertë. Sepse ble lirë dhe qëtë shtrejtë. Unë mund të them që ka logikë ekonomike, sepse fiton para. Duke shitur lirë, duke bler shtre, më fal, e kundërt, pra duke bler lirë, duke. Kush i fiton para? Fondacioni. Tani, ajo. Po vjen një mall që nuk e ka atë vlerë, pra. Një sekond tani. Pyetje. Pyetje. A do rrim vetëm tek opinioni, sepse opinioni është i përçar. Jo, po kam jo, po ne opinion kemi. Po ja, po jap. Vetëm do ta sjellim pas. Jo, jo, jo. Kemi ne një mall. Jo, s'është vetëm opinion. Dallu ta bëj. Ja, po jap një provë. Ata bëj pyetje. Ja, ta jap një provë. Po më jap provën. Po s'është vetëm opinion. Po është sepse ky fondacioni Firdeus ka si bord. Flisni vetëm për emisionin tënd. Po dëgjoje pra tani. Opinioni. Ky fondacion ka si bord për BRS të gjithë familjen. Se ndalon ligji. Nuk e ndalon ligji. Po ne ligji për fondacionet bamirëse dhe OJF-t nuk e ndalon. Ndaj po them tani, më po gre pyetjen. Po apo po krijon, po krijon hapësira për abuzime dhe krijon hapësira për paragjykime dhe krijon. Se ti nuk je fondacioni Soros. Ne mbledhemi. Edhe Soros i ka bordë. Që ne të mbledhemi. Soros i ka parat e veta. Edhe themi, ti shkon me problemi ka të marrë edhe Arianin, marrë edhe Yllin, marrë edhe tjetrin bord këtu. Ti mbledh lekët e botës. Kjo është histori jabur. Mbledh lekët e botës. Sepse krijohen paragjykira. Nuk ka kuzon do. Ky fondacioni administron ato kur mbledh lekët e botës. Po bota e di nuk është sekret kjo. Jo më djova, djova çka ka. Ka bota, ka bota, ka bota më burrë, ka bota. Po po ju s'po mlirin të flas tash nuk e di pse. Ne vetëm edhe një që mundi kërkojmë llogari. Ata që japin lekët, ai që jep lekët më burrë, bravo, e din këtë. E din, më e din. Edhe i kanë kaq shumë besim zonë. Ata që japin, po më po. Sa që japin lekët. Ata që japin kanë për tani ideja sigurisht kërku llogarin. Ideja është. Ne vetërt nuk kemi drejt me kërku llogarin, sa është marrëdhënie private më burr. Ah, bravo. Tani, po sigurisht, sigurisht. Nuk sa. Para, pyetja është, a mund të ketë dhe a ka në përveç Shqipërisë, se Shqipëria është rast shumë se më veçantë. Domethënë, a ka bota mekanizma do veri dhenje dhe transparencë për një fondacion kur kontrollohet nga njës lidur fort familiarisht me një tjetrin. Radio Televizioni Publik i Shtetet Bashkuara të Amerikës është fondacion bamirës. Ata në qytetarët Amerikanë paguajnë donacione për të pasë radio publike. Në atë që neve kemi me taks të vëshëja, në Amerikë është me donacione. Dhe në shumitë të dërmuse të ardhurë të një televizion. Po japin ata? Se qytetarët Amerikan, vullnetarisht, japin para që të kenë të dëgjën radio. Edhe të kenë lajmet e paguara për tyre. Japin. Po s'ka lidhje kjo. Kjo është. Po si e menaxhoj pastaj? Dhe drejtori i televizorit merr familjen e vet në bord që në një vend që ka një kulturë aq të madhe. Drejtori nuk bën familje. Sa qytetarë. Kjo është historia. Paguajnë para. Po se po po e trajtojmë keq më duhet. Duket, nuk ka lidhje kjo me donacionin. Drejtori i televizionit. Ka lidhje si si trajtohen, si menaxhohen donacionet. Sa qef njerëzit më? Njerëz dashtu kanë qenë. Jo, jo, një unë t'jap para ty zot. Shikoj, lutem. Me mirë besim. Njerëz dashtu kanë qenë. Tu mbaron, mbaron rolin, unë nuk kam më histori për bamirësi. Fenomeni ku do të flasim. Fenomeni ku solli rasti solli edhe bara. Fenomeni kryesor që shohun. Ai ka një drejtor këtu televizion publik dhe pyetja që i bëri gjinishi është fare thjesht. I tha mos ka marrë ai familjen të gjithë dhe ka ka futur në bord? Dhe ka futur si në bord. Si e menaxhon? Se këto janë, këto janë antikapë. Po flasim gjëra. Po nuk është njësoj një OJF dhe një televizion publik. Ç'a po bisedoni tani? Një dakord. Çuri dakord. Televizioni publik në Amerikë është OJF më burr. Ti ke shumë nga këto po them. Është OJF, si më thon. Ti po shpjegon që është OJF tani. Si më thon. Si shoqata Firdeus. Nëse nuk e ndalon ligji e bën. Një lloj si shoqata. Nëse nuk e ndalon ligji amerikan e bën. Ktu ligji shqiptar nuk e ndalon. Absolutisht që sepse unë si avokat jam marr me letrat e 10 fondacioneve i kam bërë. Shumë dakord. Dhe më kanë thënë, na ndalon që ligji të vëmë tezën, hallën, nipin, besën. Absolutisht jo. Jo, vëri, i kam vënë, i ka kaluar gjykata. Po, që shumë OJF në Tiranë janë pak a shumë kështu, nuk janë vllaj motra kështu, po janë. Po themi që shkymë jo, ka mund të ketë, mund të ketë, orë, të gjitha kështu janë ato. Ka pa. Është shoqëri. Hajde ta marrim tjetrin, tjetri ishte një të gjemë.
edhe të tjerë, tu janë në një tagje. E pra mire. Nuk është vetëm Elvis Naçi në këtë historinë e vendit tonë të ndritur. Tani ju duhet kuptoni, o zoti Rakipi, dhe të nderuar, të ftuar të tjerë. Na ndriço pak. Ja, se të ndriçoj unë. Para dy ditësh, Insideri kishte një artikull të gjatë të skandaleve më të mëdha në Shtetet e Bashkuara të Amerikës që vinin pikërisht nga fondacionet e bamirësisë, sepse ishte një skem. Dhe thoshte që shoqëria amerikane do jetonte më mirë nëse këto fondacione bamirësie nuk do ekzistonin. Pra, shoqëria amerikane nuk do të ekzistonte, po të mos kishte lirinë e besimit të ndarë nga shteti në kushtetutë. Tani do të thashë diskutueshme. Do të them se të diskutueshme ndime, se juve keni kaq frikë sa smelini fare të them. Pse? Po frikë nga se më vëllai. Nuk e di nga se, nga e vërteta ndoshta imja. Tani çfarë bëj? Çfarë të vërtetë ke ti këtu? Ja po ta them unë. Çfarë bëjnë këto fondacione bamirëse në Amerikë, të cilën gjë e bëjnë dhe në Shqipëri? Shmangin taksat. Pra duke shpikur këta të mëdhenjtë Sorosi, Bill Gatesi, këta që thonë ju me parat e tyre i kanë fondacionet e tyre, dhe aty ka një skem manipulimi. Edhe ajo ligjore. Ata shmangin miliona, miliona dolar taksa. Tani askush nga ne, i pari i rebara tha, Zoti Naçi nuk ka shkel ligjin. Dhe ne nuk jemi prokuror për diskutuar problemet të kësaj natyre. Ne po themi, shikotan, një problem lindi pardije këtu me ofshoret. Ligji nuk e lejon. Nuk e ndalon as kënd, birni kishte shkrimin, nuk e ndalon as kënd të krijojë ofshore. Çështja është, diskutimi nuk është vetëm, unë nuk e kam hapur sot. Konteksti ligjor. Vetëm opinion. Jema, çështje, jemi në vetëm opinion konteksti. Moral. Opinion është ty. Është etik. Ne jemi brenda etikës, ta thash që në fillim. Jemi, së pari jemi te etika. Atëherë mbyllim ligji, jo. Nuk e mbyllin, dhe qështje ligjore, se mund të ketë dhe qështje ligjore. Dhe një pjesë atyre që ne do sjellim, sigurisht që ka dhe qështje ligjore. Shteti e shikon nëse ka shtje. Ne nuk kemi prokuror i dashur Çuri, që diskutoj me Elvis Naçi që i ka shkelur ligjin apo jo. Spari etika e shtetil, oreke parti që edhe i drejtor, një pjesë drejtorëve të televizioneve, marrin 8 makina dhe 6 pako me biskota, i ndajnë në për. Kështu në për këto qendrë. Njerëz nevojtar. Njerëzit nevojtar dhe jepen në kronika për po flasim tani, ne nuk po flasim se ne nuk kemi prokurori. Nuk është etike. Po pra jo vetëm etike. Po për këtë po flasim morale. Nuk është normale, nuk është në çdo pikpamje. Dhe emisioni nuk ka qëllim, zoti Çuri, të bëjmë gjyqin e Elvis Naçi si jo në asnjë mënyrë jo. Ndoshta s'ka shkelur asnjë ligj, asnjë, por ne po diskutojmë tani dhe po themi që nëse ti dhe unë marim gjithë fisin dhe e vem në një OJF, do thot që... Njerëzit kanë drejt në gretë pipkytje, pas njerëzit kanë drejt në gretë pipkytje, diskutimet gjithë. Të rëndetik, kjo është jo etike, do të është. Tani, ligji ka pafundësisht arjanë gjepa, ka pafundësisht gjepa. Orxha, edhe PPP-t ligjore janë, ore, edhe PPP-t, më falë, edhe PPP-t. Se të si që korruptur? Orjan, si se dinë, Arjan, edhe PPP-t ligjore janë, po janë vatra korruptive. Se e japin lekët, kure dinë, më? Kush më? Njerëzit, besimtarët. E dinë e japin lekët. Po si mos e ti, i ka me lista. Kam pjesë tjetër unë për këtë. Jo, do të vish dhe ti të dëgjosh. Po të vijun më dakord. Do të gjërë gjera interesantë. Se se gavin legët, dhe ku shkojnë legët. Ti do shikosh një minutë, ju lute. Do shikosh dhe ku shkojnë legët. Po pati dhe nëzirë. Dhe si, nga këtu, ku shkojnë, në cilat vende. Shumë mirë. Jo vetëm për këte. Ziri, pa tjetër, ne diskutojmë raportin e donatorit me atë që menaxhon, sepse valfal. Ne, po pra po, është korrekt. Ne diskutojmë raportin e aktivitetit me ligjin, në qofse, në përmjet, dhe nuk jemi në rast në fjallë, në përmjet vatrave tila, bamirse, imazhëri bamirse, kryohen gjepa për pastrim parash dhe ka shembuj në botë pa fundë, më thëmë. Ky është një aktivitet jashtëligjshëm. Dhe ne jemi një shtetë që i mikëthyre në lavatrice para pista vërmur. Ka që është historie. Po ka që është historie. Orxha Elvis, thotë, fondacioni nuk është jemi. Dhe ne të thamë që familje është aty e gjitha. Është korrekt, fondacioni është të është pronë publike. Nuk po themi jo, bra. Po menagjohet nga familje e ti. Krye gjyshatën Bektashiane, që ka blerë një spital me umbje, me një vlerë thoi se 2 fish nga jo që e bleu Naçi. Përse e bën baba mondi këtë? Pa logik financiare.
Kjo është çështje financiare, pastaj kjo është çështje ligjore, këtu futen gjëra të tjera. Deri tani po flisnim, Jo. Po jo na shpjegoj ti se unë kam djur. Ja ta shpjegoj unë. Prap logjik. Babamondi tani këto ditë tha që komunitetet e tjera fetare dhe e vërtetë është e kanë nga një spital. Ka spital. Jo, se ka komuniteti musliman ka spital. Mirë, ka komuniteti ortodoks. Po nuk ka lidhje me ajo pjesë, sepse çfarë është kjo gar, ka ju mi duhet bëj dhon. Se unë do t'i kërkoj llogaritje. Po nuk është justifikimi. Po ashtu e ka justifikuar. Çfarë ti them? Nuk është ajo. Mirë, dhe ai s'ka të bëjë. Po nuk është ajo, le të bëj 5 spitale, s'ka asgjë të keqe. Duam spitale. Tani kshu e tha që ne blem një spital tha, se e para ishte toka jon aty. E dyta, komunitetet e tjera fetare, përveç ati musliman, kisha katolike ka spital, disa edhe klinika, edhe kisha ortodokse ka klinika dhe spitale në gjithë Shqipërinë. Këte di unë se kam qenë brënda. Dhe këta tani duan të blini dhe këta i spital. E blen me atë shifër që blen. Është logikë ekonomike, është logikë konkurencët fetare. Po sepse nuk kanë komunitetet fetare logikë ekonomike, ju këtë s'kuptoni. Komunitetet fetare ka logikë ekstra ekonomike. Komunitetet fetare po the këtë që s'kanë logikë ekonomike. Se është pasa logikë ekonomike, komunitetet fetare që janë njëra ari që kanë para pa fund. Tregoj tani unë, e pasit mbaroj emisione. Unë në pash një lajnë do të tregoja. Kisha katolike, ishe... Komunitetet fetare kanë logikë ekstra ekonomike. Mund të dalin dhe me humbje. Me gjitha të spitalet, universitetet, kopshtet, shkollat, i mbajnë jetë, për arsye, bamirësie, apo dhe të propagandës fetare. Po, ndo. Mund ndodhi. Për këtë dakord. Ndo. Po përse habite nga shumë? Çështja që ngriti zoti Rebara është kjo. Dhe unë do ndalem pa këtu nëse më lejon zoti Rakivi. Pastrimi nuk ka lidhje me rastin fjalë. Ne urojmë që mos ketë asgjë kështu. Shtohen sa më shumë bamirësi pse jo. Të lutem ta mbaroj pak. Ajo ta mbaroj pak. Jo mos më plotëso se unë po flas tani, të lutem. Po çështja është një biznes, po mos kemi ndërhyrë tash. Çështja është kjo, një biznes i cili nuk e justifikon veten, të shitet disa fish më shumë, ky është objekti i pastrimit parave, zoti. Skeme pastrimit të parave. Parat kshu pastrohen. Nuk ka lidhje me rastin fjalë. Ne kemi parë, nuk asu nuk shoh gjëmër, jo, por skem, asu nuk shoh pastrim parash. Por skeme pastrimit parave. Kur një objekt shitet më shumë se sa vlen, do thotë justifikon diçka. Ka që historia. Pastrimi parave është kur pas raste pa fund me drog, edhe do t'i deklaroj sikur e ke fituar me i burim tjetër. Jo, jo, jo. Kjo është pastrimi parave. Kur ti ti kanë dhënë besimtarët, janë pastra, nuk ka çfarë i pastruar. Jo, nuk ka, edhe një herë. Marrëdhënia e besimtarit mbyllet deri në momentin që dorëzon donacionin. Besimtari është komplet jashtë kësaj historie. Ore, po të them se tu bëhet fjalë për atë që menaxhojnë bamirësinë. Nuk bëhet fjalë për besimtarin. Si ta gjejmë ne këtë është apo jo e vërtetë? Jo, më nuk jena mbledh për gjetë se ta tham që fillim më burr. Në përgjithësi si ta gjejmë? Përgjithësi është kështu. Kur ka skema të tilla që ngrem pikpyetje në çdo hap të aktivitetit tyre, sigurisht që të lënë të dyshosh. Sigurisht lënë të dyshosh, po ne nuk kemi drejtën të shpallim këtu kriminal tash. Atëherë, a mund të them unë këtë që me që ky fondacion dhe të tjerë? Dorë nuk e kemi me fondacionin po, se ka usmur e kam unë dhe me babai, nuk e kemi me babai. E kam unë dhe me babai. Unë e kam Gjorian, Arjan. Sepse unë kam punuar për ato më shumë gjatë me fondacionet. Fondacionet humanitare në të gjithë botën janë pjesë e financave të zeza. Në të gjithë botën. Të gjitha. Aq shumë, jo, më të gjitha, jo, në të gjithë botën ka raste po. Aq shumë sa që ke filma të Hollywoodit për këtë histori. Jam dakord. Kështu që ne nuk tuk, edhe një herë, ne nuk kemi art të nxjerrim këtu kriminalë dhe fajtor. Pa, por është një shqetësim real, zotri. Është një shqetësim real. Dhe mos harrosh diçka tjetër që këtu kemi bërë me një aktivitet fetar dhe ti e di shumë mirë, siç e dim dhe ne, që pas 11 shtatorit shumë fondacione bamirëse në botë kishin bërë nuk ka të bëjë me rastin, kishin bërë transaksione për grupe terroriste, sepse ky është një problem vete, në momentin që bamirësia nuk është thjesht civile, po themi ne, është fetare, mund të krijojë konotacione, prandaj është shqetësimi, nuk është shqetësimi që mos bëjmë bamirësi, që mos ketë spital, të ketë më shumë. Sepse jemi dhe shtet dhe shoqëri shumë e varfër. Dakor, atëherë me që e solle bisedën këtu, është rasti që ne aq sa mund të bëjmë presion mediatik tek organet legjislatuese, tek organet ligjvënëse që të rregullojnë legjislacionin që këto fondacione të kontrollohen më shumë, më shpesh dhe më thellë. Jo, se pari ne do pyesim a ka mekanizma shteti se për të kontrolluar fondacionet bamirëse dhe komunitetet fetare. Asnjë mekanizëm dhe dijeni që po u vuajë një mekanizëm i tillë
të para që do shkojnë të kontrollohen nuk do të jenë organizatat fetare, por do të jenë organizatat e drejtëve të njerëzit. Po çfarë problemi ka? Po kot po mend. Çfarë problemi ka? Sepse ka problem të njëjtë. Është fundi i demokracisë. Atëherë fundi i demokracisë. Sepse fondacioni nga bordi vet nuk kontrollohet dot nga shteti. Fondacioni është ka një bord. Po më po. Njerëzit që ai fondacioni Firdeus kontrollohet nga njerëzit që financojnë atë. Sigurisht që qeveritjet janë pak autoritare. Sigurisht që është premisë për të bërë shantazhe, është e vërtetë. Vetëm person që mund të kërkojë llogari Elvis Naçit për lekët është ai që ia jep. Donatori mund t'i kërkojë llogaritë, thotë që pse ka vënë line për shembull. Ai, neve të tjerë s'kena çfarë kërkojmë. Në parim përgjegjësia sociale, zoti Çuri thotë shkruan një miku im, ka katër komponente, përgjegjësinë ligjore, përgjegjësinë fiskale, përgjegjësinë etike dhe përgjegjësinë filantropike. Po, pa tjetër që i ka këto... Dhe, ne, do me thënë, ne nuk po flasim për ligjoren, sepse ne nuk kemi një grup që... Ekspertës të kësaj natyre, ti kemë baruar dhe për ligjë, fute elementë të tilë i pranojmë në bisedet gjitha, sepse... Futa që ta bëjmë sferike... Ecën biseda më mirë... Në regull, pra... Të plan... Tani, Zoti Rebata thotë nuk ka mundësi dhe mirë të mos ketë, sepse shteti ndrynë dhe, dhe në vënd që të vrasë të vrasë atë që duhet qëlluar, që duhet vrarë vërtetë, godetë dhe si që ka ndodhur ndomë, edhe të ne. Por një kontrolë gjithsesi terrorizmi e gjithë ka futur element të tillë. Në kohë, i ka, shteti, në sotme, i kontrolon. Çdo transaksion që bën ti me bank nuk janë bërë publike, por ka patur raste në Shqipëri. Çdo transaksion që bën me bank ka lënë gjatë sa kohë që kanë ardhur transaksion. Me një sistem edhe i sistemi i kontrollon. Transaksione terroriste? Oh, problematike, ka patur raste. Kanë çto dhe? Jo terroriste. Se ke lajm këtë. Po, edhe një herë që ndani afër, edhe një herë organizata të tjerë, edhe një herë po edhe një herë me financimin e terrorizmit është gabim. Jo, normalisht. Edhe një herë, ta është gabim. Është ajo që thotë Zoti Rebara, legjislacioni i ndalon shtetit dhe institucionet e tjera një kontrol financiar, sepse ka marrë një masë i duhur, një fash që shtetit mos bëj shantazh me këto. Çështja është që nga ana tjetër kjo hapësirë, kjo mungesë e kontrollit krijon hapësirë dhe kjo pastaj varet nga vullneti i njerëzve që drejtojnë bordit e tjerë e tjerë. Ka raste, Zoti Rakipi, që edhe në Shqipëri, në përmjet tyre fondacioneve, kanë ardhur parat pista, edhe të trafiqeve. Edhe trafiqe dhe gjatë këtyre... Po, vinë edhe dhe... me bizneset zakonshme më burje vetëm me atë. Po, më po... Vinë me palatet në mes Tiranës. Pa tjetër. Nuk, mos... Pa tjetër. E një pjesë shumë e vockële e problemit pa kjo. Pa tjetër, nuk po thot, nuk po themu që këtu vinë gjitha, mo. Tani, po, kam po një them spjegim, që egziston. Kam një spjegim nga dikush, që thotë, si u shaj nuk më të rizon që unë të përmend, po për shëndetje, thotë, me sa sho, po bet një nga tres, ndoshta pa dashje në emision, Fondacioni Zotit Naçi nuk ka asnjë lidhje me komunitetin musliman. Jini tha shumë fillim atë pjesë. Tha në fillim. E tha shumë fillim. Çdo hetim ose diskutim aktivitetin e tij si imam. Çdo hetim apo diskutim mbi këtë temë nuk ka të bëjë me lirinë e besimit, me cënimin e komunitetit fetar. Elvisi është një nga mira, një nga mira teologët nuk ka të bëjë fare. Edhe që edhe nuk ka të bëjë fare. Kjo s'është liri besimi. Jo nuk ka të bëjë fare me atë. Por liri besimi është gjomor burr. Jo, po nuk ka të bëjë sepse ai punon në një institucion dhe ka përcaktuar detyrat dhe obligimet, nuk del dot jashtë. Por marrëdhënia e Elvis Naçit me komunitetin musliman është një marrëdhënie. Tani nuk ka asnjë ide. Po ai mund të jetë si ka mundësi që njerëzit besojnë në shifra? Shkurt, domethënë, si ka mundësi që njerëzit besojnë në shifra kaq të mëdha parash Elvis Naçi dhe fondacioneve? Për shembull, sigurisht që nuk është vetëm Elvis Naçi. Është pyetje kryesore. Është për shembull edhe fondacioni Fundjavë ndryshe. Kjo nuk ka lidhje me fen, apo jo? Sociologjike, pastaj të marrim një sociolog na shpjegoj se pse njerëzit prirën për të dhënë donacione. Ta shpjegoj unë ty atë, po ndeshe. Po do thotë ylli bëre leksion. Jo, po po e bëre gjatë, pastaj ne nuk kemi kohë. Jo gjatë. Se mua mikin dhe të tjerë pastaj. Ka njerëz që nga natyra e tyre burimin e shëlbimit, të paktën fetarisht, shëlbim është të shlyesh ato që ndërgjegja jote të kontrollon. Dhe ka njerëz që burimin e shëlbimit e shikojnë jashtë. Shëlbim. E shikojnë jashtë vetes së tyre. E shikojnë ose në një komunitet fetar, ose në një komunitet social, ose në familje, ose diku tjetër, po gjithsesi jashtë. Kjo është një nevojë e hershme e njeriu që në antikitet, që në lindjen e tij. Në lashtësi njerëzit besonin që
duke dhënë lekë të caktuara, do të kalorin në hadë një moment më të mirë, më pak të dënushëm se sa njerëz të tjerë. Njerëz që nuk besojnë ateist, besojnë që duke dhënë para bamirësi, do të kenë një njohje, jo, e kanë nevojë shëlbimi, nevojë shlyerje të ndërgjegjes së tyre, do t'i shlyhet në një gjë që mund të kenë bërë ata në të kaluarën. Kjo, ja ta shpjegoj deri në fund me çfarë kërkove. Ky boshllëk, kjo nevoja jona e thellë njerëzore, mbushet ose nga një komunitet apo lider fetar, ose nga një komunitet ose lider politik, ose nga një komunitet ose lider social. Kjo është nevoja që të gjithë njerëzit futen e mbushin dhe prandaj janë të varur dhe nga ata që ju thonë se si ta bëjnë jetën, dhe nga ata që mendojnë se janë ekzistencialisht të mbushur për parave që këta japin. Ta nuk e dinë se ofse shpjegova thjesht apo drejt. Mirë, në rastin mos vao njerëzit në rastin e fjalës mendoj që ka ndryshim sepse ky është në parim. Në rastin e fjalë pse ndodh që kemi këtë individ ndërkohë që kemi bamirës sa dush. E para një herë që është një individ që ka provavje religjioze. Dhe bota religjioze është e ndjeshme siç e thashë pak më parë. Pra kemi të bëjmë me bamirësi religjioze, fetare. Dhe jep pikë më shumë sa të tjerët. E dyta luan me komponentin nacionalist, shqiptarët me shqiptarët. Dhe po të shikosh, donacionet më të mëdha, 90% ndoshta gaboj këtu, po, dhe ndoj gabim. Nacional islamik, theksoj, se shqiptarët më shkojnë të krishterët. Sigurisht. Po, a i ka bërë donacionet për krishterët, shu që mos e rëndoko. Jo. Historia është që... Nuk ka donator të krishterë, më. Rian të mbërë pak. Kemi dimensioni shpirtëror, kemi dimensioni nacional. Pse? Sepse pjesë mbi 80% donatorëve janë nga Kosova dhe nga Maqedonia. Dhe musliman. Po pra. Dakor. Nga Kosova, Maqedonia. Vazhdojmë. Zoti... Këto janë arsyet kryesore. Zoti Rebara. Ti nuk e donacionen, ndërko që aktiviteti e Shqipëri nuk e donator nga Shqipëria. Kanë të nevojshme të mbushin atë boshllëk duke i dhëmë para. Ju lutem. Një fondacion. Zoti Rebara. Zoti Rebara. Mos vallë njerëzit të zhvilluar nga politika, dhe nga institucionet kanë gjetur Elvis Narqin, Arbër Ajdarin. Patjetër, patjetër. Dhe të tjerë, si ose, entitete ose, më të besueshme se Arben Ahmeti, po themi, apo tjetri, po tjetri. Ose qeveri, një me tjetë, në të njeriu do me hejt qafet e pamjen e të varfrit, edhe thot që në veqit të ndryshoj sistemin, si të është në ngrejt shtetë socialit tjeme radhë, po e kryja të pjesën time duke do një 100 lekshe të të rrugë, dhe po e vej shpirtin paqe. A ty futesh pastaj në psikologji? Sepse njeriu narcisistik, kur shikon një të varfër në rrugë, thot, shqyrë o zotë që si jam unë si a i, dhe që ta largoj i den që mund të vi një ditë që të bëhet si a i, i e plek. Me gjithë fenomeni nuk është kaq teorik, Arjan, sepse kemi tre komponent, ylli i përmëndi, zotër akipi përmëndi, fillim dhe ne i te kalum, dhe këtu është thelbi. Lider fetar. Një minut. Njeriu është i varur nga bamirësia. Jo, mos jam. Po nuk e kuptove këtë. Po nuk jam aty, më nuk jam. Po ç'i bëjmë emisionin? Nuk jam aty. Fare. E ku je? Do të them, për rastin fjalë, rasti konkret. Një lider fetar bëhet bamirës dhe bamirësi bën biznesin. Biznesmeni. Kjo është debati që bëhet. Ky është debati që bëhet. Nuk ka këtu askush kritika ndaj fesë, ndaj bamirësisë, as ndaj biznesit, por zinxhiri, një zinxhir i tillë. Po se shkëput dorë gjenish. Jo, jo. Po pra, po krijon hapësira biznesi është në fund. Po, krijon hapësira, dakor. Krijon hapësira për abuzim apo s'krijon? Krijon. Dakor. Për këtë po flasin, ne nuk po akuzojmë askën. Për mua, gjitha këto lloje modelesh janë modele korruptive. Janë projekte, të mbledh një italian do ta mbaroj. Janë projekte në botë, po janë në Shqipëri. Ja të sjell një rast. Po pak e korruptuar është bota. Janë, po sigurisht, se kemi shpikur ne këto modele. Të kujtohet debati me mjaftin dikur me mjaftin. Ku i merr parat, ku si merr parat se ndërhyten politike? Sot tre çerekun e mjaftit e kanë qeveri. Asnjëherë nuk u bë transparenca. Dhe lidhen tani. Ky është shqetësimi mik. S'ka për të bërë. Mos po prodhojmë modele të cilat nuk janë aktuesh, po do ndikojnë në jetën tonë. Ata humurit ju i pi lart mjafti. Po përtasin tani kundër Sorosit. Po dakor, ndoshta tani. Po jema se semi na. Atëre, se përgjigja Elvis Naçi. Modele bomba. Elvis Naçi. Si ti pengojmë? Gjinish. Elvis Naçi shkaktoi polemika kur njoftoi hapjen e një dyqani privat. Se ja të dalim shumë në një moment. Optika elitare Milano, që shetë syze të markave luksoze. E kine, ti ke kaluar në njëra të jo. Fatë mirësi s'kam pasë... Në atë kota bëni lutje që të më nëjesë në barë... Elvis Naci i tha bëni lutje që nëjesë në barë biznesin. Zotë gjinë që ja ka rastet njashme të hoxhve, që bëjnë biznes privat dhe reklamojnë në mënyrë duke përdojnë influencen që kanë për shkak besimit. Hoxhët ka një histori që mere me trekti. Ka një histori, në gjithë histori në... Në thënë, djetarët në Sliman janë marrë me trekti, kështu jetë e matë. Gjate dyqani, regjia,
Se kujdesme lëvizje me zonjën ashtu aty. Nuk ka, po ndoshta ka drejt më. Shiko, nuk ka asnjë pengesë. Por ndoshta ka drejt. Unë thash, unë thash fillim të herë, ka asnjë pengesë, është drejt. Madje është sugjeruar e qëllueshme që të merr. S'ka. Problemi ylli është kjo, që ti ke filluar aktivitetin e biznesit pasi filluar bamirësin apo para bamirësis. Se nuk ka asgjë të keqe, nuk duhet ta paraqyjmë. Ma pse mos ketë 10 dyqane, letiket, që është e që ngrejet shqetsimi në opinionin publik është kjo? Dhe nërë që i ta e dizita aty, ta e një gjithë në bukur e kupen. Dhe, po të... Lutëni se po fitoha shumë të bëjë dhe... Shiko jo, tha, lutëni tha, ja, si me shaka e tha, se mi 760.000 shikime që mora, tha, ere bara, më mirë të kisha hapur parti politike, se dyqan syzë. Dhe kisha marrë dhe vota dhe dëmë të nga që qa një kokën, ta se unë tha... Kishte marrë më shumë vota se Partia Socialiste. Se më shumë se Partia Socialiste. Po mund të bëjmë, nuk e pengor njëri. Nuk është në e që dhja dhe për të. Bashkim, po e po, që mund të rëmbej, po... Mund të bëjmë, mund të ju në politikë. Ju marrë gjithë Shqiprinë. Dhe më dhe në i do... Je, në këtë fjali nuk mundu të kundështoj do të dhe pse unë e kam qef kundështimin për hirë të daljes të vërtetës. Tani, a je i sigur që këto biznese janë hapur pasë? Jo, jo, edhe njerë të thash. Pikpyetja që ngrihet debati dhe shqetësimi është ky. Ne nuk jemi njerës që të verifikojmë të që a i mund t'i ketë komplet liqë ma do, s'ka zhjo t'kej. Parëndaj thash, ky debat do kishe shumë vlerë, do ishe shumë qytetarë në qo se një nga këto zotëri do vite këtu dhe thonë dhe zotëri, unë kam krijuar me parate mija urdhro. Urdhro, dokument. Ndoshta do vinë. Dhe kjo është. Dhe është mirë në këtyre njerëzve që të bëjnë transparencë. Do t'i kërkojmë të gjithë. Edhe për personalitetin e tyre, edhe për aktivitetin e tyre, edhe për imazhin e besimit, edhe besimtarëve që kanë. Por në momentin që nuk del, dhe në momentin që unë kam ndjekur disa debate tilla, në momentin që dështon në një debat që s'ka të bëjë fare me bamirësinë, po një individ dhe gazetari, debat publik po them, dhe gazetari sulmohet mediatikisht në përmjetet online me një ushtrit heshtur, vizive, që silen si rrugar, që që... Këtu është problemër, jandesh. Se që pun ka njerëzit e shi, pas ka një ushtrit heshtur këtu që nuk mund të kritikojmë një njeri neve, sepse natura njerëzit, dikush thot, po na fyn fen që s'ka të bëj fare, po na fyn imami se s'ka të bëj fare, shikos, këtu është problemi. Prandaj po them që këto janë struktura, nuk ka lidhje me Elvisin. Këto janë struktura dhe janë projekte që janë shumë më tepër se sa kaq, zakonisht kur ndodhin. Dhe shqetësimi jonë është ky, që mos krijohen shëmbulltyra të tjera negative në shoqërinë shqiptare. Gjinish, po. Tani, zoti, a ka vërtet Elvis Naçi tani dhe Arber Ajdari dhe tjerë këtu pushtet në shoqëri? Deri atje sa të, nëse ai kandidon për shembull, po e tha, ose në forcë politike. E tha Obama. Këto janë modele që promovohen nga pushteti, se pushteti kuron fytyrën e vet. Do të thonë kryeministri në momentin më të keq, Shqipërisë, kur ndodhi tërmeti, venditë dhe thonë shteti do bëj për muri bamirësit. E Vish Naçi dhe Arber kanë qenë në një mbledhje qeverie kur kishte hallin për tërmetin. Dhe këta zgjidhin shumë probleme. Do të thonë këta dinin të gjenin para më mirë se Edi Rama. Pushteti ekonomik, zoti Rakipi, është dhe pushtet politik. Kjo është mënyra e keq përdorimit, politik të mbledhje qeverisë nuk e ka regjia. Janë ata, janë këta. Këto jo këtë, organizatat bamirëse janë 100 darkë në krahasim me buxhetin e shtetit, më burrë. Ë? Organizatat bamirëse me gjithë bamirësit oligarkë dhe jo oligarkë, dhe qytetarët e ndershëm dhe zemrë mirë që dhanë para. Gjitha këto janë një pikë ujë në buxhetin e shtetit. Buxheti i shtetit është 4 miliard euro në vit. Dhe dëmi ishte 1 miliard. Dëmi ishte taksa që pasuron. Sepse kuron fyrën e vetë, kuron imazhin e vetë, dhe bamirësit me njerëzit e vetë. Elvis Naçi, këta të tjerë mblodhën paratin, mblodhën këta. Dhe Ramës këta i duheshin. Po këta mund të marrin dhe Ramën dhe të heqin zvarë, dhe mund. Po mimo në që si kanë ka që në shtetat. Operacion marketingu. Po e po. Që dhe heqin këshu. Neve paguajmë në ditë taksa, a i sa të kanë bledhur gjatë ditë. Pse promovohen kaq shumë? Është operacion marketing. Intereson më? Tani ja ekziston rreziku. Intereson për PR. Pyetje për gjinishin. Shteti e shef si këto njerëzit ndjekin këto, atëherë shteti, pushteti politik, si thosh, i merr këto dhe thot që jam edhe unë këto. Si merr një këngëtar, për shembull, merr edhe një bamirës, merr edhe një politikan. Po i shfrytëzon politikisht pra. A ekziston rreziku i depërtimit të fesë në politikë? Gjinisht, dhe me thënë, a mund të kemi islam politik në Shqipëri? Jo, po neve kemi edhe kristian politik, që që... Edhe kristian, më, po tjetë. Edhe, më shëtë, i kemi në politik, më përqë si kemi. Bili, ata janë në njërë më, se mos në thotë gjithë quri? Jo, së tem gjithë, që është e vërtet, është e vërtet. E,
Po patjetër. Përse e kishte bën? A ka Kristian politik? Ja, ja, ti e ke mundur. Tjerët e fundit kishin plot, domethënë si Kristian. Ata e Partia Demokratike. Po pra jemi për mbështetje për muslimanët. Ja, vetëm nga emri. Shteti katolike janë ata. Me pranim, po është vetëm nga emri, nuk besoj që është strukturë fetare në Shteti Westfalian, shteti laik e ndan katërcifrisht politikën nga feja. Ideja që ka parti në Europë, që quhen demokristiane, janë çështje vetëm emërtimesh, për shkak të traditave që kanë. Laicizmi nuk kupton që feja mos ndikojë në vendimarrjen politike dhe politika mos ndikojë në fen. Kaq. Në Shqipëri ka patur tendenca për islam politik, zoti Rakipi, që para afro 50 vitesh është krijuar një parti Azeu. Parti islamike në atë kohë. Tani, ka majtë që imami u nazës re, tani, dikur që e thrisja unë, tani, po, më ka shkruar mua, se e kam patur dhe në emision, jepi se lam, thot, Ermerit nga unë, dhe gjinishi, dhe unë thot kam, siguri që ne edhe mund të ju themi këtu, po, thot, me qenë se sonte, se, tani dhe për një tjetër një kini këto problematika, dhe kupton, e është emisioni në lidhje me Elvisin, do të sugjeroja dy pikat që atë mund të idhen si pyetje. Në cilin fakultet dhe universitet është diplomuar si Hoxhë dhe në cilin vit? Deri sot askush vesh ti nuk e di përgjigjen. Dhe në cilin shkolle kanë mbaruar studimet e mesme dhe në cilin numër Ramze? Se këtë do të numër Ramze, po dim ne që numër Ramze bimo... është kriterë ke që do të ke shkolle me qenë Hoxhë. Ja, kjo e... Jo, do të jetë pa tjede që të me qenë Hoxhë. Bashë kriterë ke. Si mund të bësh Hoxhën ti, mund të bësh Hoxhën. Pas ta e qënë Homer ata. Absolutisht që gjdo kush mund të bëjë Hoxhën, Priftin... Ashtu, e? Bota pas ashtu të dëmë, pas ka apë gjithë universitetet. Ashtu mund të meni dhe vjera ime. Ben fare si që ashtu logia i dashur. Nuk e është dhe çdo kush mund të besojë. Nëse do t'japi përgjigje Armandit. Ja t'japi përgjigje Armand. Do t'japi përgjigje indirekte Armandit, domethënë. Po Armand Aliut të japim përgjigje. Do merrem individualizëm, por çështja është kështu që në një farë mënyrë Armandi shpreh qefmbetjen dhe problematikat që kanë hapur qëndrimet fetare të Zotit Naxhi shpesh herë debatet online, debatet mediatike ka pasur shumë raste. Kur është kundështuar nga kolegët e tij dhe prandaj pyet çfarë simi, çfarë ashtu ka. Sigurisht që feja është fe, njeriu ka zgjedhjen e vet, ose do shkojë te feja dhe bëhet fetar. Në momentin që e merr fen dhe e përdor për veten e tij, le ta mbaj petkun fetar sa dush ai s'ka lidhje me fen, vetëm e keq përdor dhe manipulon në emër të fes. Domethënë zë gjenishit cilës... Nuk është nga njerëzit... Atër me gjithë ka cilës rrëm të besimit Islami për këtë Elvis Naçi. Ja, nuk ka lidhe me atë pjesë, do është një bisedë që nuk ka lidhe fare. Ska lidhe. Historia bamirëse, historia parave, nga vinë, nga ike, nuk ka të bëjë fare. Është orë zyrtar. Me zgjede... Orë zyrtar, është imam një gjamië të një orë zyrtar. Është emëruar nga komuniteti. Është emëruar nga komuniteti. Dhe është i liqën totalisht të gjitha, po. Dhe unë e kam vështirë, në fakt, gjithë që orientimin... Formimin teologjik e të gjithë, formimin teologjik nuk e dinte as imam Aliu që më ka shkruar mua, as Luka. As Jinishi. Pa te ka komitetin musliman të njërë, si e pas ke vështirësi të gjithë. Jo, dhe se kuptove. Është vështirë përcaktosh orientimin e individit. Për para se të... Të përfundoj... Atë pëlqen Schopenhauer, apo pëlqen Nietzsche. Nuk është njësoj me fe, no, ti, Rebar. E një loj. Në fe, oje brënda fes, oje jash fes. E, po, nuk po fitet, dhe më thonë që imamit këtë lënë në Kurani dhe të shkojt e Biblia. Nuk po fitet ashtë. Po qarë orientimi do të gjeshtë, se s'ko e kuptoj? Këtë fletë qëfarë, dhe më ideja, ne sot kemi shumë rrima mendimi, kemi shumë levizje vetare, kemi shkolla, ke vlazri muslimane, ke organizata ekstremiste, ke selefiste, kjo është historia. Mami ndërym pravi shkolle, nuk ka lidhe me këtë pjesë. Nuk ka. Nuk ka. Unë e nga në studi, po kam o ka? Pa arsim teologjiko, por së mund ndodhi. Arsim teologjiko. Arsimin e ka, të paktën, për kacën. Po nuk kanë vlerë, mo, qarë fute me ke këto, se këto s'kan vlerë këto historikë. Po me që pyetja ime, imam Aliu, që e kishtë e kënë? Imam e kishtë me prapë të njërë. Po jo, imam e kam patë të studi, mo, që ishkë... Po ja këtheve përgjigjen pra ka shkollë. Me që uanin dhe imam e kishtë të referencë. A është referencë kë individ apo jo? Ja këtheu gjinishtë. Në hapsiren e teologëve shqiptar, sepse shumë thumi, nuk është referencë mendimi teologjik i pavarësisht se nuk është përfshirë shumë në këto debate të mëdha. Pra nuk merret shumë seriozisht mendimi i teologjik, në rregull. Nuk merret, jo, merret ai se ai ishte nga hoxhët
është nga jo në popull, po, po themi për kolegët. Në popull, por e Hoxha, njeriu i fesë, në popull ke parë, në popull ke parë televizor edhe njerëz që ke parë tani për Partinë Demokratike se po afrohet te pjesa tjetër unë. Që Berisha i merr popullin aty poshtë dhe ai mbetet aty. Populli ka rëndësi atë. Populli ka rëndësi. Do Hoxha është me popullin. Tash ta them edhe laf fundit ton, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kur u themelu Shtetet e Bashkuara, u vendos që shteti nuk merret me fen. Dhe kjo u vendos që jo se shteti kishte një problem me fen, po për të mbrojt fen, u tha që shteti nuk merret me fen, shteti nuk e financon fen. Kjo është shumë rëndësishme. Shteti nuk e kontrolon fen. Ndërkohë Shqipëria financon fen. Feja është financon fen. Ajo çka njeriu do me qenë. Ata ti po dush e qun... Po këtu nuk është si Shtetet e Bashkuara, zotë Jere Barës, shumë mire keni... Jo, po po them këtë gjë. Këtu është në Francë, gjithë nga i kalit në Francë... Po naturisht, pra. Apo, kemi në Francë, kërë u vendosë... Jo, kemi një që s'duhet të bëj shteti shqiptar për... Kam i pyetjet fundit unë. Do shë e kam grabim dhe të pyetjet. Kërë u vendosë se kërë e linë në Francë, synimi nuk ishte që të mbrohështë feja nga shteti, si që ishte në Amerikë, po ishte që të mbrohesht shteti nga feja, sepse feja ishte shumë e fuqishme. Si po thonë vërtet të rëndësishme, por Çuri, Çuri po e vure re u shmang. Ku thamë, a mund të bëhet islami politik këtu tek kjo pjesa tjetër? Unë s'më dhe fjalën pa u shmang afare. Po thua tani, po ta them unë. Ka një problem që shteti financon fen, edhe unë kam shumë shqetësim këtë punë, sepse feja duhet financohet vetëm nga besimtarët e vet. Dhe jo kjo sepse kam një problem me aq para sa jep buxheti shtetit për fen, po kam problemin që feja pas kësaj do të jetë në varësinë e shtetit. Ekziston mundësia. Ekziston. Ani besimtarët, zoti Rakipi me çkall se shmangem unë, janë dhe qenie politike për rreth qenieve fetare. Dhe bindjet e tyre fetare, sa herë që atyre u jepet rasti, i kalojnë në presion, politik. Në votë politike. Dhe nëse islami politik nuk do vinë ndonjëherë në... Dhe ortodoksët e kanë më shumë se kushdo këtë. E kanë, e kanë patur, e kanë. Te pra, deshat... Po pëse qa? Duhet të deklaruash e ti këtë. Po, kjo është sekrete. E pra, e kanë më shumë dhe... Ortodoksët... Institucionin fetar, a e respekton atë... Ka mundësi, o, zotire Bara. Institucionin fetar është apolitik. Ortodoksi vetë e voton. E pra? Dhe ortodoksi, sa e që ka zgjedhje, do mbështesi atë parti politike, e cila me politikat e saj, ose kur ka qeverisur, ka mbështetur komunitetin ortodoks. Ore, besimtari ortodoks dhe të votoj që farë ti doj qefi, pyetja është që a ka ndërhyrë... Ta shumë po të regoj për realitetin shqiptar. Realitetin në Shqipëri... Po jo për realitetin ortodoks, mos të regoj atë. Shiko, sepse e bëj më të këndshëm diskutimin kërë të gjemë njëri tjetër. Çështja është kështu, e para një jetë besimtar... Nuk është ashtu pra dhe të leo të të them, fare, nuk është ashtu. Po si është? Këtu nuk po flitet për ortodoks, musliman dhe katolik që shkojnë ditën e zgjedhjeve dhe votojnë si qytetarë, se kanë drejtat e tyre civile. Ajo që ngriti, me sa kuptova, në zoti Rakipi ishte, orientimi i grupeve të besimtarve nga leadershipi tyre lokal, apo kombëtar, le themi, apo nacional, si që është kreu, për ta quar votën diku. Por këtë flitet. Dhe ky është politizimi i fesë. Po kjo nuk bëhet të paktën zyrtarisht jo. Në Shqipëri kjo ka ndodhur disa herë mik. Ku? Te ortodoksët? Unë kam dalë, nuk ka lidhje me ortodoksën, mos e merr shembull apo. Në Shqipëri, shteti, komunitetet fetare janë të barabarta, unë nuk e di që ortodoksët. Ti ke parë politikanët që flesin po mundi kur janë më të privilegjuar se sa muslimanët. Edhe te ortodoksët. Po patjetër. Shqetësimi është a kanë një hoxh që është në praninë e një mitingu elektoral. Jo, dhe ajo nuk është. Jo, dhe ajo nuk është. Ose në një prift. Dhe ajo nuk është. Dhe tani, jo, nuk është ajo. Jo, nuk ka. Nuk është ajo fare, se ai është qytetar, do shkojë të votojë. Mund të shkojë ku do. Ajo është çështja është. Ajo është a manipulon komunitetin e besimtarëve të tij dhe orienton drejt një partie të caktuar? Kjo është. Jo, jo. Kjo nuk bëhet, jo. Kjo është manipulimi fetar. Tani, që kjo është manipulimi dhe manipulimi që vjen politikim tim nuk bëhet. Në Shqipëri ka ndodhur disa herë zotëri. Por vetë besimtarët. Tani një minutë, ta marrim pak. Jemi në limit, ëh. Në Shqipëri ka ndodhur disa herë, unë kam qenë televizion kur kam denoncuar rastin, kur mimberet u bën foltore politike, ka disa vite. Ku e ku? Ka në Shqipëri më. Në cilin komunitet? Komuniteti musliman. A, okay, thash foltore të xhamive thash, jebi. Ta përcaktova. Po kjo s'do të thotë sepse ajo që ha, po kjo s'do të thotë që s'lëvizin të tjerët, ëh? Por e dobson demokracinë. E dobson dhe komunitetin vetar siç ta e bën. E dobson sa e merr peng politika sa më larg institucionalisht rrin, aq më mirë është, aq të pavarur, aq më shëndetshme është shoqëria, aq më shëndetshëm është laicizmi. Aq më mirë ndjehen besimtarët. Sa më larg tri politika tani. Po sigurisht.
Ndërkohë që kjo s'do të thotë që besimtarët mos të votojnë, po të votojnë, po mos të orientohen nga leadershipi. Dhe unë e kisha edhe në fund këtë me merakun që në orientim të ndjenjave të tyre fetare. Po, s'ka po pra, aty individuale s'ka si problem, komunitare është problem. Çuri, komunitare me ndjenjave jo. Ko bën një legjislacion pak të ashpër në pikpamje të religjioneve të fesë dhe kishte arsye të rëndësishme, besoj. E te proj, apo shteti, duhet, sidomos në ditë të sotme, jo, ne jetojmë dhe ko terrorizmi, dhe ko... Ndoshta, shteti duhet të krijojë mekanizma kontroli më të mëdha, jo në këtë pikë pamjen, që thamë kja jo, pastaj duke kontrolu këto mekanizmat, vëjmë kontrolojmë NGO-t e tjera, të eqi blirin, të godasim blirin. E di që ka shumë ligje që i bëjnë këtë punë. Do të thënë ka shumë nisma ligjore. Një e dy neve jemi duke diskutuar për nisma ligjore se si të kontrollohen fondacionet OJF të tjera radh, media. Prandaj po them që është tani mua më bëra këtë një person nga po pëlqen. Po mua më bëra nga ana tjetër nëse nuk bëhet këto ligje, atëherë i bie që neve vetëm të diskutojmë në mënyrë kështu parimore, vetëm kaq. Ja i tham për problemi është që duhet më kuptoj. Para me zogun i thash unë. Ndërin e zogut. Para me zogun i thash. Në kohën që Zogu mori drejtimin e vendit, filloi edhe ngritja e institucioneve të këtij vendi. U bë kodi penal, u bë kodi civil, filluan të marrin formë institucionet e shtetit. Një nga problemet më të mëdha, sepse ne vinim po ndashim nga një perëndori me pavarësi fetare. Ndërkohë që kishte një patriarkand dhe ne kishim ortodoks, no? Në Shqipëri. Një nga problemet kryesore që Zogu me të vërtetë vlerësoi, u tregua e zgjuar, ishte pavarësia e institucioneve fetare. Sigurisht që sot është vështirë diskutosh, për për momentin që e sakt, sepse klerikë caktuar bërin politikë kundër interesëve të vendit tonë. Dhe sigurisht që ishte një precedent pozitiv për momentin që ndodhi, për kohën që ndodhi, në rrethana që ndodhi. Sot nuk mund ta bësh sepse ka valvula tjera që garantojnë këto zhvillime. Ka, ka. Por ndryrja e ryja këtyre sekteve por, të çuditshme. Që bota religjioze një pjesë mbështetin terrorizmit. Që bota religjioze është shumë e rëndësishme, nuk diskutohet, po që është edhe delikate. Dhe shpesh herë, ne jemi mbledhur për diskutuar fenomene shumë shqetësuese që vijnë nga pjesa religjioze, nuk tregon që jemi antireligjioz, nuk tregon që jemi armiq të botës religjioze. Përkundërzi jemi xhelos, sepse kemi një trashëgimi shumë të madhe bashkëtesë fetare dhe modele të reja, projekte të reja për të transformuar qoftë individ, qoftë institucione fetare, qoftë sjelljen dhe përvojën fetare, mund na bëjë viktima të pariparueshme. Mund na bëj viktima të pariparueshme. Sot bota religjioze ka lënë një krizë shumë të madhe të gjithë religjionet. Para disa ditësh Papa ishte në Francë dhe kërkonte falje dhe si do zgjidhi problemin e 330.000 viktimave të kishës katolike në Francë, viktimave të dhunës etj etj. Nga ana tjetër kemi tha Zoti Rahim me drejt islami politik, lëvizet ekstremiste, Al-Qaida etj. Pra bota religjioze shfut në dinamika edhe për shkak globalizmit që pra, nuk njeh kufi. Jemi modeli që ndodh në Pakistan vjen në Shqipëri brenda 24 orëve. Dhe ne në këtë kontekst më shkruajnë regjia, më shkruan që jemi në përfund, kemi përfunduar. Ishim në kemi hapur si parin e një bamirësisë, jo vetëm bamirësisë, po edhe të shoqatave të ndryshme, të fondacioneve, të cilat të Shqipëria, ashtu si që e thamë në fillim të emisionit, të krahas krimeve të tjera, partive apo tjera, Shqipëria është e mbushur me raste të tilla. Rastin Naçin e sollëm për shkak edhe të shitjes së spitalit që ai fondacioni i tij dispononte, spitalit kontinental, që kaloi te Babamondi tani, ky ishte fakti që ne e renditëm të parë në atë, ne do të kemi, do të vijojmë emisione gjinisht të kësaj natyre më tej, si atë zbulojnë, si të tuash, është janë dhe natyrë në emisionit tonë, të vetë emisionit që ne kemi një karakter edhe investigativ quri, po edhe politik. Unë më mbetet që për pjesën e parë, të falenderoj Jere Barën dhe Gjinishin, i falenderit shumë që ishit me mua në këtë pjesë. Falenderit ju. Esoj bëm në një përpjekje, sa do të vogël, për të ndriçuar sa do pak problematikat që janë edhe në këtë fushë të rëndësishme në vëndin tonë. Me Qurin unë do të vijoj, me Zotin Arben Imami dhe Klevis Balliu, ju e dini që
se nuk janë vetëm këto, është rritja e spitalit, dhe gjithë po Partia Demokratike tani ka një problem shumë të madhe e bara brenda. Më shkruajnë që mund të jetë pleshtor dhe flamur noga aty. Ta shkruajnë ty. Shumë i madhe ai si problem. Jo, unë kam dëgjuar që do pleshtohet dhe Sali Berisha. Nga? Nga partia. Po ta them pjesën e dytë. Do ta thuash në pjesën e dytë. Dikush më shkruan që edhe Flamur Noga që nga përjashtuar e tjera. Ne do vjojmë publicitet dhe rikëthemi me dy tëftuarit e tjerë. Për pjesën e dytë, apo ndajet, apo përjashtohet Partia Demokratike. Shumë tituj mund të përdorim. Faleminderit. Faleminderit juve.